Video Kallamari gjigant deli gjallë në brigjet e Japonisë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një kallamar gjigant 3.35 metra I gjatë është gjetur I gjallë në një breg në perëndim të Japonisë. Kallamarët gjigant jetojnë në thellësi të detit dhe është e pazakontë që dikush të dalë I gjallë në breg. Kallamari tani është transportuar në një akuarium.